Segmentet të caktuara të drejtësisë favorizojnë të pasurit dhe tregohen të ashpër me të varfërit, e madje, jo vetëm për rastet e ndërtimeve pa leje. Këta më të pasurit, me këtë drejtësi, i zgjidhin punët. Ky është problemi. Merreni shikoni sa denoncime janë bërë në prokurori për të pasurit. Dhe hajde më tregoni sa të pasur janë vendosur përpara ligjit për ndërtime pa leje, për evazion fiskal. Merreni shikoni. Prokurorët bëjnë pazare me ta. Kjo është e vërteta. Gjykatësit bëjnë pazare me ta. I pyetur nga Euronews Albania, Rama pranoi se para se të shkarkohej, Tedis Nanos i u kërkua dorëheqja nga drejtimi i policisë. Është e vërtet, i është kërkuar dorëheqja drejtorit më parshëm, dhe ima kanë konfirmuar se do t'a jepte dorëheqjen, ditën e hënë, pasi biseda është bërë të shtunën nga ministri, sepse ishim shumë të shqetësuar për zhvillime të pa përqyshme në lidhur me rendin publik dhe me vetë policinë shtetit. Çështje që janë trajtuar me drejtorin përgjithshëm të mëparshëm. Kjo është e vërteta. Sa i takon emërimit të Muhamet Rumbullakut, Rama i u shmanget i ketimit që dikur në opozit, socialistet e kishin quajtur grupit Çiftelia. Base këtë duhet ta merrni si një nga shembujt që ne nuk qeverisim duke i ndarë shqiptarët në tanë dhe në tatyre dhe asë nuk merrim me biografi. Muhamet Rumbullaku nuk vjen nga portalet në kryet të policisë shtetit, por vjen nga disa vite punë në drejtimin e agjencisë së miqyrjes policore. Kështu që ato çiftelit dhe ato daullet e risjella 10 vjet më mbrapa në sken për arsye që unë i di, po që nuk ka rëndësi fare ti harxojmë kohë publikut këtu pse dhe nga kush dhe si, nuk kanë asnjë vlerë. Lidhur me mungesën e një përgjigje nga policia për fatin e të shumë kërkuarit Ervis Martinaj, Rama foli për një përgjigje që e kanë, por duhen edhe prova për ta bërë me dije. Nëse përgjigja do të ishte aty dhe do të ishte mbajtur e fshehur, do dilte për 9 ditë, po besoj që do të kemi pak më shumë durim për të marrë një përgjigje përfundimtare dhe jam shumë besimtar që do ta kemi shpejt. Sepse përgjigja e policisë së shtetit do të jetë një përgjigje, besoj unë, që do të mbështetet dhe në prova, nuk është thjesht një përgjigje të cilën paka shumë e kemi që sot, por s'mund të thuhet zyrtarisht sepse kërkon tjetër provuar.